Vrasja e shqiptarit Ilirian Sulku më 6 prill të këtij viti në Ridderkerk të Holandës nuk është më një krim pa autor për hetuesit holandez dhe ata shqiptar. Pas 6 muajsh hetimash të përbashkëta, prokurorët kanë mundur të zbulojnë personin që vrau 33-vjeçarin shqiptar dhe ai është Mark Elian Doçi. Kjo e vërtetuar me prova shkencore dhe analizën e ADN-së të një fije floku të gjetur në automjetin e përdorur në krim, sqaruan burime pranë akuzës. Por si u zbulua autori kësaj vrasje? Lëvizjet e Mark Elian Doçit janë Shqipërisë në periudhën shkurt prill 2015 dhe kthimi i tij më 10 prill në Tiranë 4 ditë pas vrasjes Ilirian Sulkut, ngritën ndryshime për një përfshirje të mundshme të tij në krim. Deri në maj ky krim do të mbetej pa autor për drejtsinë holandeze ato shqiptare, por jo për vëllain Ilirianit Besnik Sulkun, i cili kishte thurur një plan hakmarrje. Besniku ishte i bindur se vrasjen e kishin kryer Doçët, një prit e mentor Lufit, personit me cilin Sulku kishte patur përplasje për prishje në pazare droge dhe më 27 maj në bulevardin Zogu i Parë në Tiranë, i zuri prit për ta vrarë. Në këtë përplasje marrë, mu shënuan 3 viktima, mentor Lufi, Daja i Mark Elian Doçit, vet Besnik Sulku dhe Gerti Gojaj, ndërsa i plagosur mbeti shtetasi italian Salvatore Letizia. Për 3 viktimat dhe përplasjen marrë, policia ndaloi Mark Elian e Klevis Doçin, ndërsa me ekzaminimet e provave në vendngjarjen e Holandës dhe atë në Shqipëri, fija e flokut, gjurmët e gishtrinve dhe gjurmët balistike të armës së krimit, nxorën se Mark Eliani është autori vrasjes së dy vëllezërve Sulku. Pritet që ditët e para të tetorit prokurorët i komunikojnë Mark Elian Doçit dhe akuzën e vrasjes së Ilirian Sulkut në Holland pas asaj të vrasjes së Besnik Sulkut, që rëndon tashmë mbi të nga drejtësia shqiptare. Mark Eliani është pyetur edhe më parë për vrasjen e Ilirian Sulkut, pasi sipas policisë shqiptare u ngjarje solli dhe hakmarrjen me 3 viktima e njët plagosur në Tiranë më 27 maj, por ky krim ishte mohuar prej tij duke pranuar se kishte vrarë vetëm Besnik Sulkun, pasi ai vrau dajen e tij, mentor Lufin.